Në Kaçanik të Vjetër jeton familja pesëanëtarëshe e Gëzim Elezit. Në këtë shtëpi të improvizuar, ngase dikur kishte qenë stallë bagëtish, por Gëzim Elezi, kryefamiljar na tha se në mungesë të shtëpisë u mundua që ta adaptojë këtë stallë. Brenda saj nuk ka as banjo e as ujë. Kjo nuk është e tëra. Familja Elezi nuk e ka të punësuar asnjë anëtar të familjes. E në anën tjetër nuk e gëzon as ndihmën sociale, ngase fëmijët e familjes e kaluan moshën mbi 5 vjeç. Kjo familje jeton vetëm nga hekurishtet që i mbledh e i shet Gëzimi së bashku me të birin 14 vjeç, apo ndonjë punë krahu që i ofrohet nga të afërmit dhe fqinjtë. Unë jam Gëzim Elezi, prej Kaçanikit Vjetër, fshati Çardak, jam vetë i pesti, pa punë, pa send dunja zotit. Kushtet vështira, shpia s'më ban hiç, shpia në katastrofë. Kjo shpi kjo u konën shtallë e gjome, po unë e kom bo shpi, se kjo shpi që 30 vjet që u maru. Këtë të kollë më kollë, këtë temeli u ka prish se shpia. Po qashtu për gazaj për të të nëjsh, të, të ju di si qysh jam tu mujtën. Po po badihava çka të bëj, ashtë këtë po në shevin marina, këtë tupi, këtë asi, këtë ftoft, katastrofë jam. As banja s'kam, as send dunja zotit nuk kam shpi. Në qëtë dhomë jetoj, vetë i pensti këtë qëto, qëto ha, qëto pi, qëto flejnë, qëto krejt. Qëto pastrona, qëto krejt. S'kam ku që të kom. Tjetër nuk as. Tu ga, qështu tu ga nëpër ku jam tu mujtë. Te xhamia kom dalë, që di javë s'ka punë hiç. Tu lyp punë, tu kërku punë, mos po lu naj punë naj sen, mos po punoj naj sen, po s'ka sen dunja zotit hiç. Tu ga tani me hekra me asi, Qëtu në vdilëv i marrë edhe fëmijën, djalin e madh e marrë me vjeti, me mu e tu ga qëtu tu mbledhë lemen, ka me mbledhë me shit, për mi majtë fëmijën, mi majtë familje. Po nuk po të pa, se më konë që ka apet, po s'po ka. Qëta i dimë, nuk po ka. Katër herë, tre thasë lemen ka me mbledhë, katër herë i mërë. Qatë katër herë me katër herë shka me bo. A mi ble ushqim, a mi ble fletore, a diçka për shkollë, me qu, shka me bo. Për çdo ditë po dalë, po s'po ka për çdo ditë. E ka një ditë bëna ki jetë me 50 cent. S'ka. Ka një ditë hiç. Hiç s'më mbledh, hiç. Trëshit është të gallë, s'ka, s'më mbledh hiç sen. Ma jam konë ku mos tu lyp punë, po s'ka. Jo, s'ka një herë, s'ka një herë, s'ka një herë. Shko nëpër firma, nëpër asi, ma morrin numrin e telefonit, hajtë se thirrmi në telefon, hiç, s'ka punë. Unë punoj, po, s'to pas punë, shka me po. Jo, social s'marr hiç. Se i kam fëmijën e rritë shumë social s'marr. Jam konë komunë. Komuna, ti kanë thonë, për asi, s'ki qysh social s'un t'apmi për fëmijë. Pse i ki fëmijën e rritë shumë. Më të nimuna është atë nimujmë në e sena, por social s'mujmë më. Po para një mujt, mi kanë pru një 25 kg miell. Ma kanë pru pak harq, edhe send dunja zotit. Mo s'ka nërë asë më lejmë, mo e qysh. Po që ata edhe më kanë thonë, mu, në një vjetë, një vjetë për vjetë, mu mirë. Kështu më dhonë shpesh s'mujmi me dhonë. Që ta e ki një më të mëtë me dhonë komunë. Kështu për herë s'muj me dhonë sot tasit, kur Shoqen e smut, pjo noza, a mi ble barna, shka me bo. Fëmija në shkollë, lipin mas, lipin vesh, lipin fletore, lipin krejti, lipin. Shoqen e smut, pjo noza, qështu, një ilaç që kum m'ja ka qitën mjeku, m'ja morën një më atëherë, kum dalë u haj, kum morën, për m'ja bli ilaçin shoqes. Pse qysh me lonë kështu? S'më pe lonë, pa, unë pak ta s'më baj kurgjo. E si t'jenë asaj, unë si të mjetë ratë, kjo kush m'i kqyrë fëmijën? Unë e vetë, a me ga me punu, a m'i kqyrë fëmijën? S'muj. Kjo pjonoza o katastrofë, kjo këtë qëtë sabah së drejtohet pa lesa, shkon zhak të sa drejtohet. Hallë këtu ma, shoqnia më kanë nimuën, faleminderit shumë, ja di për nërë, Kadri Luku, thonë është një i Kaçanikit vjetër, Ai më ka ndihmu shumë. Që televizor ai më ka dhonë mue. Edhe më ka ndihmu, faleminderit Spetina, më ka ndihmu shumë. Shpesh herë kur ka pas punë, ka ardhë më ka thirrën. Se ma di gjendjen ai që kam, edhe më ka thirrë me ardhë me punu. Kum shku, kum punu, një ditë, dy, tri, kum shku, kum punu. Kojshia qëtu, është një që hatë, i thuj një farë hatë vetë, hatë ma Allah. Ati në Nejaz Hota, ai më ka thirrë, kish pas do pleh, do gardhin që mi thurë, më ka thirrë, kum shku. Faleminderit Spitina. Më ka thirrë me shku me punu, kum shku, kum punu, kum qitë pleh, qështu t'i majtë fëmijë. Po kur s'ka punë, shka me bo? Sillna dal për hekra, pra se s'ka hekra, vin në shpi, shka me bo, sillna shpi, s'kam çka me. S'e di motër çka me thonë. Për gazaj për të shi. Para tri ditë që kum punu te qiky, më ka dhonë një thasë Edhe qëta e kam njerë, qështu më ka dhonë qështu dahar që ka pak. Vallahi më ka ndodhë motër, ku me i përshë, po po s'kum pas çka me bo. Qa kum bo? Kum gatë deri në 19 natës, te sa kum shku i kum gjetë bukë fëmijëve i kum pru. I kum gjetë bukë, i thojnë një shitore në qëko te Ida Market. Qaty kum shku i kum lip, më kanë dhonë, I kom thonë kur t'i baj, t'i bi, më ka thonë jo Gëzim, mos e ki për, për smi, pra se kur mos e bëj hallall të kush. I merë loma që e ka një shitore edhe aja, edhe aja më ka një mundë, s'më ka lonë me i keqë. Po po, qështu të ga, se ma din gjendjen, e din që kam gjendjen, po apet mu edhe po më vjen ranë shumë, po më vjen aset me shkuën për herë, Kur koqit na me shku me thonë nej, na ma një thasë miell, na ma një bukë për fëmija, na ma një diçka, po vjen diqysh shumë bajat. S'po kam mundësi. Valla e vështirë, s'pe di çka me thonë. E vështirë boll. E vështirë boll. Ftohtë, dimni tu konë ftohtë, këtë qiell është, dron të bajt me krah. Me krah të bajt. Vallaj më kanë liru kojshia, nëpër Zabele që kanë ku shku qështu ku morë dru t'thata krane të bajt, për mi nxeh fëmijën mos mi lanë qështu. Qaj, mu ka ftohë, mu ka zonë gjoks, sa e vish krahët, te mjeku s'e kum çu hala, s'e kum çu. Mu kanë ftohë fëmija, s'e kum çu te mjeku, se ftohtë. S'kum pas mundësi. Ma shumë për shpi mundim. E normal që gjona ushqimore edhe për ushqime për asë jam, për shpi jam katastrofë. Katastrofë është. Këtë ftoft, as banja, as sen në zotit s'kam shpi. Ftoft, të qiel krejt. Qështu? Qiel, okej, më tanon. Në shatorra kam kësaj unë të mblume pak, shatorra në në këtë, këtë qiel është. Kjo këtë frina era, kjo veç, Veç e maja u, sa si e katastrofë. Këtë bora me dimnit mrena. Shevi me frim krejt, qështu mrena. Njerëzit kisha lutë me ndihmu. E para pikë, shpi, një shpi me pas mundësi më në rejtë. Se jam kukonic. Gëzimi na tha se në këto kushte jeta ju është bërë e padurueshme dhe vështirë të mendosh a ke bukë për nesër, andaj ai tha se po t'i jepej mundësia të lëshojë Kosovën nuk do të hezitonte fare. Për punë me pas mundësi me gjetë naj punë akon me gjetë në asi, kisha dalë, kisha punu. Nuk u ase, se une Pa qare do t'i kam u kap më majtë, s'kam ku, s'jam tu pas kam ja majtë, e më ka qitë keq. S'jam tu ditë më kam ja majtë hiq. Po mo nuk, nuk janë të lëshu për me dalë anej, sikur dalëshin për para. Se me pas lëshu me dalë anej, na, më bëllë që të shpi e keqe, e keqe, po. E nështë se kishë bje kush, për e kështë. Kësha se diqysh, kisha marrë fëmijën e kisha dalë anej. S'kam, ku, Ku me shku, s'kam ka e mo. Veç është të go, pra se s'jam tu ditë që mas shka me po shku. Arzihane Elezi, zonja e shtëpisë, rrëfen se si është e vështirë të jetohet pa të ardhura mujore dhe e sëmurë. Më së keqi ndjehet për fëmijët të cilëve s'ka mundësi t'ua plotësojë kërkesat e tyre. Na kushte të vështira, së ku po na sheh, me fëmijë të vogël, po lypin me ha, me pi. S'po ki. E smu, që është smu, pjo naza. Të mija për shnishin gjallë në tykë. E burri del me lyp punë, po s'ka, kush s'pe thirr. Kësha me ba, kam jam më. Sikur po na sheni qështu. Lypin me hongër, lypin veshje, lypin mathje, ku me morr ki pa punë. Ai verës dikun dikun e thirrin, po dini s'ka kërkon, ku me shku dini? S'po ki. Me kushte të shtira kam ja majtën. Po qështu kush mund, vallaj na bje, shka me bo. Sa mi majtë mirë, mos me lonë me hjekën. Veç ashtu e s'mu, po të kushton 10 euro, 20 euro një barë, s'po ki me shka me blije. Pi unazat, që se s'dikoj, po jo unazat, ma shumë mamë. Që të sens. Po kur s'po më ishe ato thmija, i lypin këtë kushte si ki. Shka me bo. Social s'marrim, fëmija janë të mëdhej tash të s'ta japi. Të si takon me marrën. Me që të dhëmi kena, që të rrina, që të hanë, që të flejnë, që të keti kena. Që të rkon, s'na banjë s'kena po të më dhe së më S'na pas mundësi, me nrejtë. Mrena pastru me qëto kushte. Ujin e kena përjashtë, mrena s'kena. Edhe ata s'kena pas për frikë në i kanë shu, s'kena pas as ujë. Tash të në i kanë shlu. Me i sjellë, edhe kështu i kena. Pa e jetë e shtira e ma shtirë, ku me pa, që s'i ki asnjë kushte, kurgjo s'ki, as maqinë, as banjë, as sen, kushte ma shtira, ku me pa. Sa unë kam qejf mi pas krejt, mos me hjekën, mos me pas fëmijën të hjekën. Po lypin këtë kushtet edhe këta kanë qejf mi pas me mathje, me veshje, sikur shok që i kanë, po s'kanë, ka shumë e bo. S'ki ka jama kur s'ki. Ku po në nëse ki parin, s'un e blen. A dy të tep dikush o s'tep, se ajo gush për veti. Ka t'ja mash. Që sikur pe sheni, këtë qiell, këtë tokë, hen ujë, knej, krejt, rraku që to i lajna, krejt sikur pe sheni, këtë botë ujë, ku që mi sabah këtë ujë është për që kjo. Këtë ftofti hen, knej tanë dimit ka hi ujë për zitna. Pe sheni edhe vetë, edhe knena, pa shtru, s'ke pas as shtruja, s'kurgjo. Tanë dimin na mërdhin pa shumë safin, së në hishe knej një rrak me morën. Këtë shti hiki ujë, knena, kështu sanët ne kanë pru në hallë, pse më të rrejnë, kush ka mujtë i ka pru, se vetë s'kena pas mundësi me i ble. Qëto krejt i la, sikur pishe, me miell, me rrakë, s'kam që tërkon ku i qëj. Po i kishna lutë, ma maru shpim, se të rrejnë që shto s'jetohet. Për këti na që thujnë zëtë, këti kena pa pasër, asnjë se kena që Duhet me pas. Këtë asnjë se ke. Ndonëse ishte ditë me shi, Gëzimi edhe sot doli bashkë me të birin nëse rastësisht do të gjente ndonjë hekur për shitje.